Prodhimi i energjisë elektrike përmes një stacioni fotovoltaik që shtrihet në një sipërfaqe prej 2 hektarësh ka bërë që ujësjellës kanalizime Korçë të jetë i pari institucioni i këtij lloji në Shqipëri që arrin të mbulojë nevojat për energji të impiantit të trajtimit ujërave të ndotura. Një nismë e tillë e ndërmarrë prej disa vitesh dhe e suksesshme dëshmë bën që kostot e energjisë elektrike të jenë pothuajse zero për ujësjellës kanalizime Korçë. Elia Pendavini, drejtore tregtare në këtë institucion, tregon se impianti harxhon një sasi prej 1.400.000 kW në vit, sasi të cilën arrin të prodhohet thuajse e gjitha përmes stacionit fotovoltaik me panele diellore. Investimi në impiantin fotovoltaik ka pasur si synim mbulimin e sasisë së energjisë që ne përdorim për trajtimin e ujrave të ndotura në impiantin e trajtimit. Pra për të mbuluar nevojat që ne kishim për energji elektrike. Mesatarisht vlerat në vit janë konsumi i impiantit të trajtimit të ujrave të përdorura, shkon diku në 1.300.000-1.400.000 kW në vit dhe përballohet 95-97% nga energjia e prodhuar nga impianti fotovoltaik. Qëllimi kryesor ka qenë mbulimi i nevojave që ne kishim për energji. Në rastet kur prodhimi i impiantit të i kalon sasit e nevojave që ne kemi, pa tjetër që kalon në rjetë. Qëllimi kryesor i stacionit fotovoltaik të ngritur me të ardhurat e vetë kësaj shoqërie rreth 7 vite më parë, ka qenë plotësim nevojave të ti për energji elektrike, dërsa tashmë synohet zgjerimi edhe mëtej i këtij stacioni, në mënyrë që të plotësohen dhe nevojat për energji elektrike të stacionit të pompave në Turan. Investimi është realizuar nga ujësjellësi duke marrë të gjitha lejat dhe autorizimet nga Ministria e Ekonomisë. Sa vite më parë? Është bërë para 7 vjetësh, në 2014 është kompletuar dhe ka hyrë në funksionim. Po, 95-97 ka qenë rasti më i mirë dhe shumë pak 100%. Ne planifikojmë që për të përballuar nevojat edhe për konsumin e energjisë që ne trajtojmë, që ne përdorim në stacioni pompave Turan, të bëjmë zgjerimin e këtij instalimi në mënyrë që të mbulojmë edhe nevojat për energji në prodhimin e ujit.